Kush është? Vizor, ati aty ti vizor, mas pare. Veç për Se fajin e ka ai aty, se ka, se kanë, se kanë tjerët Veç fajin. për para, thash. Ai aty e ka fajin, kaq. Ati ti Ka i vizor. vështirë keme njëru, ti mos i ti i marrë gjithë para si fadron. Sa shumë e briske menjën. Për para, rrr. Po zemra, normal që e vras menjën. Se jam A, në një hyne. situatë, Po pra, jo, hyne, jam në një tash, situatë, po pra, se Injoroje. prisja unë që do vinte kjo situata Po kështu. ndodhi. Tash çfarë do bëjmë? Ndodhi, ose përballoje, thash. Injoroj, po po, mirë, mirë. Po se dil, ç'të them ty unë? Po jo kështu, mos kalo, mos eskalo. Edhe kur ajo ty të lëndon, gjun me gur, ti gjun me bum, kur mos me akti në mënyrë të njëjtë. Ajo do me të lëndu, ajo qet vetë veten keq. Ajo do me të poshtru, e poshtron veten. Ti asnjëherë mos bëj në pozitë saj, se në momentin që ti mundosh me ul ato, me ra në pozitë saj, je njëjti nivel sikur ajo, e bën të njëjtin gabim sikur ajo. Asnjëherë. Ajo le të bëj, ajo e kallzon veten e vet, ti e tregon veten tënde, ti e tregon edukatën tënde, kulturën tënde, kaq. Kam dy ditë që po e tregoj këtë gjë në Brikena. Vjen një moment që është boll pastaj. Vjen një moment që është boll. E dush me injoru. Jam njeri edhe unë. më. Kaloj, kaloj, po ka një moment pastaj që është edhe boll loja. Po si jep Fund fare jemi gjithë njerëz këtu, nuk jemi robot më, që e morëm e shkulëm edhe e lam jashtë. Si material. Këtu njerëzit dojnë me shfrytëzuar, o Selina, njerëzit dojnë me shfrytëzuar rastin për çdo gjë për me u kap. Gjithë, Injoroj pa përjashtim. njerëzit që nuk don me u mirë. E shef që s'don me u mirë, injoroj, mos dil prej vetës, për askënd. Se këtu i çdo i dyti, i treti do me nxjerr prej vetës. Mos jap atë kënaqësi, kaq. Je shumë mirë, kështu si që je shumë mirë, mos u ul në atë nivel. Ti e din qa bën. Unë po të them, mos u ul nivelin e askujt që mundohet me tulë ose me thonë ai gjë, kaq. Se në momentin që ti ja kthen me të keq, je posa që njëjtë, sikur ai personi që ta ka bë me të keq, njëjtë je. Kështu që ti asnjëherë mos ja kthen me të keq. Le të bën keq, veten e qesin keq. Ti e tregon veten tënde, kulturën tënde dhe si ti je eduku.